me njoftë dhe me shmu dhe me dashtë kohë me ma shumë se fenë. Apo e dojnë? Sepse feja, por na qënë shumë mrapa, edhe feja është e huje pushtusit 500 vjeqarë, kështë se nuk ja vlenë me mbajtë. Po jëmë shumë e knashën e satë që po organizohet kë përvjetor i Lindjes Skënderbeut, e të njëtën kohë, do më thonë po ngritën për mendore, është gritë për Skënderbeut në figurë matë, ngritën të kombi tonë, po më vjenë një gjithashtu që po ngritën gjithë ka edhe në përë Evropë, sepse ata e din vlerën e Skënderbeut, sepse Cili është mesazhi jot për krejt rritet? Për krejt rritet me njoftë dhe me shmu dhe me dashtë kohë me të ma shumë se fenë. Apo e dojnë? Sepse feja, por na qënë shumë mrapa, edhe feja është e huje pushtusit 500 vjeqarë, kështë se nuk ja vlenë me mbajtë.